Ajo mbetet për të parë, çfarë sikundër e raportuam deri më tani është enigmë, por shpërndarja me sa duket është qëllimi se si do të shkoj protesta. Pikërisht, pra, citata, nëse mund ta citoj një protestues me cilin unë fola para pak minuta, është i thash se pse ka ardhur pikërisht në Seli një protestues nga Veriu. Ai tha që të vinë në protestë, të mos vinë në Partinë Demokratike, nuk e quaj që ka ardhur në protestë. Pra, është ky lloj, nëse mund ta quajmë, persona është të cilët e shohin si një detyrim ardhje në selin e partisë demokratike, ndërkohë që për pak minuta ndoshta pritet që edhe leadershipi dhe drejtuesit e partisë demokratike të dalin. Po, teksa që ndrojmë së bashku, ne në fakt jemi dhe me pamje drejt për drejta, pikërisht përball kryeministrisë, sikundër kolegu Vatnikaj na raportoi më herët, ndryshe nga masat e mëparshme që pa diskutim janë për kryeministrinë, fortifikimi apo vendosja e policisë, ajo se çfarë vihet të re, pak më herë dhe patëm pikërisht nga operatorët tan, janë efektiv të cilët ndodhen në tarracën e kryeministrisë, nga ku do të monitorojnë nëpërmjet kamerave, pra se si do të vijojë pikërisht protesta.